Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku ditën e sotme me mua Tirona Lirin në kanalin Monitor TV për të sjellur lajmet më të fundit apo për të komentuar në fakt një thashë them që po bën zërin e madh në median shqiptare. Do të ndalojmë të flasim tek marrëdhënia e Donaldit edhe Bora Zemanit. Donald Veshaj dhe Bora Zemani siç duket i kanë dhënë fund marrëdhënies së tyre, por në këtë rast Romeo Veshaj dhe Heidi Baçi siç duket kanë vazhduar dashurinë edhe lidhjen e tyre dhe pikërisht unë dua të ndaloj në këtë pjesë. Rrjetet sociale janë ndezur sërish prej disa ditësh fansat e showbizit shqiptar po flasin pa pushim për një zhvillim që askush nuk e priste. Një afërsi e dyshimt mes Heidi Baçit edhe Romeo Veshajt, e për më tepër një ftohje e dukshme mes Bora Zemanit edhe Donald Veshajt. Çifti që dikur u konsiderua si simboli i ribashkimit romantik në botën e televizioneve shqiptare. Gjithçka nisi me disa detaje të vogla, do kthehemi pak në retrospektiv, por që për fansat janë më shumë se sinjale. Së pari ndjekësit e vunë se Donaldi prej javësh nuk i ka bërë asnjë like Borës në postimet e saj. Nëse do futemi në fotot e Borës në Instagram, sepse unë gjithmonë kam thënë që Instagrami është ajo përgjigja e madhe e jona, Donaldi nuk i ka bërë like Borës dhe kjo menjëherë ka ngritur një dyshim shumë të madh. Ndryshe nga më parë kur ai reagonte pothuajse në çdo fotografi, qoftë me zemra, emoji apo me komente plot dashuri. Kjo mungesë ndërveprimi ka ndezur menjëherë pyetjet. A është ftohur marrëdhënia e tyre? A ka ndodhur diçka pas kamerave që publiku nuk e di? Tani se do të flasim për Bora Zemanin, Bora Zemani duket tepër e lumtur, duket tepër e kënaqur dhe duket tepër e gëzuar në emisionin për shqiptarët. Në shpërndan shumë emocion dhe është një emision që është brenda karakterit të Borës, por ndryshe nga Donald Veshaj, për shembull që Donaldi nuk është pothuajse fare aktiv në Instagramin e tij as në jetën publike dhe as në një gjë tjetër. Por historia bëhet edhe më intriguese kur në sken hyn edhe Heidi Baçi, vajza që pas përfundimit të Big Brother VIP Albania është komentuar shpesh për lidhjen e saj të fortë miqësore, apo ndoshta edhe më shumë, me Romeo Veshaj. Dyshja janë parë disa herë bashkë, jo vetëm në evente publike, por edhe në dalje më të qeta, madje edhe në pjesë të prapaskenën prapa kuintave apo në këtë backstage-in e shumë përfolur. Të disa projekteve që po përgatiten për televizion. Tani nëse ne flasim për Bora Zemanin, e cila mund të ketë patur një krisje dashurie me Donald Veshaj, që përflitet lart edhe poshtë që mund të jetë prishur raporti tyre, e kundërta për shembull ndodh me Heidi Baçin, e cila siç duket me Romeon ka ndërtuar një histori të bukur të dashurisë, por asnjë gjë nuk është publike, edhe pse Heidi e ka fshirë Romeon nga Instagrami dhe Romeo ka heqë Heidi nga Instagrami, por nuk do thotë kjo që çiftin e mban të izoluar. Në rrjet qarkullojnë video ku shihen shikime plot kuptim mes Romeos edhe mes Heidit, momente të ngrohta gjatë intervistave apo batuta që sipas ndjekësve fshehin diçka më tepër se aq. Diçka më tepër se kjo, fshihet pas kësaj historie apo pas këtij thashë themi të shumë të madh. Por në anën tjetër, nëse do ndalojmë të flasim në mënyrë të detajuar, do flasim për raportin e Borës edhe të Donaldit. Tashi, në anën tjetër, Bora Zemani ka filluar të shfaqet më e rezervuar në publik. E kuptoni? Nuk është se bën shumë gjëra publike, nuk është se poston shumë gjëra. E madje në disa postime të saj të fundit, ndjekësit kanë vënë re fjalë të nënkuptuara si besimi, zhgënjimi apo fillimet e reja, gjë që për më shumë njerëz duket si një mesazh i fshehtë për një ndarje të mundshme. Ndonse asnjëri nga të përfshirët nuk ka dhënë asnjë deklaratë zyrtare, rrjeti po zihen nga komentet dhe nga supozimet. Fansat e ndarë në kampe po debatojnë çdo detaj, kush i bëri like kujt, kush e hoqi nga ndjekja, kush
u pa ku e madje edhe çfarë muzike po dëgjojnë në storit e tyre dhe çdo gjë po analizohet si provë e një lidhje të re apo një ndarje të bujshme në këtë pikë të jetës së tyre. Thuhet se Heidi dhe Romeo janë parë bashk në një event privat në Tiranë, më thënë lajmi doli shumë publik, ku kanë qëndruar për pjesën më të madhe të kohës pranë njëri tjetrit. Burime pranë produksioneve televizive përmendin se dyshja po përgatitet për një projekt të ri dhe se gjatë xhirimeve janë bërë shumë të afërt. Nga ana tjetër, Donaldi po fokusohet më shumë te projektet personale dhe duket më i distancuar nga jeta private e Borës. Tani, për fansat e treshes, Bora Donald Romeo, ky zhvillim është si një serial i hapur me epizoda të reja çdo ditë. Disa mendojnë se mund të jetë vetëm një periudhë pauze mes Borës dhe Donaldit, ndërsa të tjerët, për shembull, mund të mendojnë se kjo është përfundimi i lidhjes së tyre. Në fakt, duke parë ecurinë se si ka shkuar lidhja e Donaldit edhe Borës, nuk ma merr mendja që janë në përfundim të dashurisë të marrëdhënies së tyre, përkundrazi, domethënë, më duket sikur Donaldi e do edhe më shumë Borën me të gjitha arritjet, me të gjitha sukseset që Bora Zemani ka arritur në jetën e saj, dhe mua nuk më duket kjo si një fund lidhje, me thënë të drejtën, në mes të tyre. Tani, ndërsa të tjerët janë të bindur se Romeo dhe Heidi janë lidhja e re e vitit. Unë edhe pjesën e Romeos edhe të Heidit, me thënë drejtën, nuk e besoj që mund të jenë në një lidhje të re të vitit. Ato vazhdojnë ndjesinë e tyre, emocionin e tyre, por nuk e besoj që mund të jenë në një lidhje të re, që thjesht po për momentin e dur për të bërë publike. Në rrjet komentet janë të mbushura me pyetje, pse Donaldi nuk e ndjek më Borën, pse Romeo po i bën kaq shumë like Heidit, apo nuk i bën fare, do të thënë s'po i bën hiç në një moment, por pse do të thënë ka kaq shumë fshehje në këtë mes, a është kjo arsyeja e vërtet pse Bora duket e ftohtë kohët e fundit? Unë mendoj që Bora është e fokusuar shumë tek emisioni për shqiptarët, edhe nuk dëshiron më që jetën e saj private ta bëjë non-stop publike, domethënë do që jetën e saj ta ndjek si jetën e saj dhe ta lërë si jetën e saj, dhe nuk dëshiron që në asnjë moment dikush për shembull të përdor diçka më shumë për interesin e tij nga rasti i Borës. Derisa vetë protagonistët të vendosin të flasin hapur, publiku do të vazhdojë të jetojë me këtë kuriozitetin, duke pritur çdo story, çdo like dhe çdo dalje të tyre për të kuptuar më shumë nga ky mozaiku i dashurisë, xhelozisë dhe misteri që po trondit sërish showbizin shqiptar. A do ta shohim fundin e një dashurie të madhe apo fillimin e një tjetre? Kjo mbetet pikpyetje, por vetëm koha do të na tregojë, por një gjë është e sigurt. Rjeti po zihen dhe fansat s'kan ndërmend të ndalojnë kur së komentuari këtë marrëdhënie që në fakt tashmë është bërë shumë e madhe. Ne do të takohemi sërish së bashku, ju vazhdoni të na ndiqni me subscribe dhe të jepni mendimet tuaja për marrëdhënien Bora Donald dhe Heidi dhe Romeo, dhe pse unë e di që Bora dhe Donaldi janë shumë mirë bashkë, nga informacionet që kam unë, Heidi dhe Romeo janë vërtet të ndarë.